cilë të folën e gjykatës, pastaj për këtë çështje të vërtetë. Dëshmitarët kanë qenë dy grupe, kanë qenë dëshmitarë që kanë qenë pjesë e komisionit të çmimeve të municioneve dhe dëshmitarë që kanë qenë pjesë e kategorizimit të municioneve. Komisioni i çmimeve ka qenë civil dhe ushtarak, kategorizimi ka qenë tërsisht ushtarak, nivelet më të larta të njohjes armatim municionit. Si dhe ata që kanë përgatitur VKM-n edhe urdhrat. Doli e qartë që s'ka pas asnjë marrëdhënie indicie apo gatshmim nga ministri i mbrojtjes në atë kohë që të shtynte as VKM-n, as urdhrat, as përmbajtjen e tyre, apo të ndikonte në vendimarrjen e këtyre njerëzve në komisionin e çmimeve dhe komisionin e kategorizimit. Pashu doli qartë edhe njëherë një gjë që është shumë e rëndësishme, ndarja e civilëve nga ushtarakët. Do në dëshmija e fundit, Zojfero të regoj qartësisht se kush ishin përgjësit e forcëve të armatosëve. Në bas një urit ministrit, duhet pa tjetër zbatoheshin urdat nga shtabi përgjithshëm, nga strukturat e forcëve të armatosëve, si për distancat, si për sasit dhe për mënyrën e zhvillimit procesit demontimit, cilat nuk janë përgjësi e ministrit. Po ashtu doli dhe e qartë një gjë, që qarkullimi i mallrave brenda Ministrisë së Mbrojtjes, si pas vendimit të ministrave, bëhet pa pagesë. Pra, është një proces që tregon qartësisht që ministri i Mbrojtjes nuk ka bërë asgjë tjetër përveç se ka zbatuar ligjin, detyrën dhe detyrimin ndërkombëtare. Shpërndet në seancën e radhës, a do dëshmoj Luan Hoxha? Nuk e di, do të thonë këto janë dëshmitarët e prokurorisë dhe unë nuk jam në dieni se kush do dëshmoj dhe kush nuk do dëshmoj. Shpresoj që të gjithë vinë dëshmojnë dhe të gjithë flasin se ka raste kur dëshmitarët do të thonë fitojnë nga fakti do të thonë i të heshturit për shkak të procedimeve të mbarshme që kanë pasur. Në interes të zbardhjes vërtetës do ishte mirë që gjithë secili do të mbante një qëndrim të thotë vërtetën ashtu siç e ka menduar, ashtu siç e ka gjykuar dhe ashtu siç ka vepruar.